Drejtorit policisë ja ka marrë iniciativën politika në dorë dhe do t'i vej kamën frenë. Pra ju thoni që ka më shumë se 500 efektiv policie që ka rezultuar pozitiv. I ndërruar, unë kam kërkuar që testimi në radhët e policisë të bëhet i monitoruar. Pra, nëse testimin e bën një kompani private, që ka lidhur, Drejtoria Përgjithshme e Policisë ka lidhur kontratën, kush janë monitorusit? Unë kisha mendimin që deri te Komisioni i Sigurisë Parlamentare duhet të ishte monitorus dhe të merri një drejtori policie 100%, sepse ne nuk e dim kush janë testuar deri tani. Cilat struktura, se në brenda një dite nuk mund mbarosh punë me gjithë drejtorinë e policisë të Tiranës, sepse janë njerëzit me pushime, janë njerëzit në turën shëbim. Po kjo është shifër goxha e lartë. Po ti je shumë mirë. Thoni që ka mbi 500-600 efektiv. Absolutisht edhe më shumë. Okej. Okay. Që të përfshin dhe të ftuarit e tjerë. Po patjetër, vetëm edhe diçka. Po. Drejtoria e Përgjithshme e Policisë, nëse do ta kishte procesin transparent dhe nuk është kapur nga politika, urojt që të mos kapet, po unë kam informacion që është kapur dhe është vendos kaman freno për mos mi raportuar gjitha ngjarjet. Intermedika është institucion privat. Duhet monitoroj edhe nga ju mediat procesi i testit drogës. Dhe duhet kishte një monitorim edhe nga një komision parlamentar me qëllim që të mësoshim realitetin. Jeni ju zyrtarët që duhet ta kërkoni dhe media patjetër që e bën. Kemi kërkuar vazhdimisht, zotri, edhe un po ju them, duhet thot sa janë testuar sot, 100 policë, sa kanë rezultuar 12% i kemi të droguar. E kuptoj. Cilat struktura? Këto që kanë dalë me test pozitiv, nga cilat struktura rezultojnë? Rezultojnë tek repartat e forcave ndërhyrje shpejt, të repartat speciale? Nuk ka një njoftim zyrtar, edhe këto shifra që janë raportuar janë me burime. Po mos harroni, me burime. Se brenda arkut kohor të vitit 2021, tre punojës policie në moshën 25 vjeçare, që janë në rekrutime të reja, kanë dalë trafikant droge në grupet e strukturuara kriminale tek repartat e reja. Që të përfshijmë dhe të fuarit e tjerë. Kjo është gjarje shumë e rëndë.